Ishi dashuri i Erika Roçi do të jetë pjesë e Big Brother VIP 3. Kampioni shqiptar i boksit Kristian Prenga ka njoftuar nëpërmjet një Insta story se ka qëllim të përfshihet në edicionin e 3 të Big Brother VIP në Shqipëri. Ky vendim vjen pas një suksesi të freskët në fushën e boksit në Amerikë. Ndër arsyet e mundshme të përfshirjes së tij në Big Brother VIP 3, Prenga ka bërë të ditur se ka lidhje romantike me një prej banoreve të shtëpisë. Rreth jetës së tij, një kohë më parë, boksieri zyrtarizoi lidhjen e tij me Rike Roçin, një konkurente simpatike në Big Brother VIP 3. Rike Roçi kishte konfirmuar këtë lidhje me një postim në ditëlindjen e boksierit në Insta Story. Në Insta Story-n e tij, Kristiani ka shprehur gëzimin për këtë lidhje dhe ka lëshuar komente pozitive për banorët e tjerë të shtëpisë, duke vlerësuar se nuk ka konkurrent të fortë brenda, as në lojë, as në rivalitetin e tij me Rike.